tiempo. Zoti Ministër, nuk mora përgjigje për pyetje shumë të thjeshta, Zoti Ministër. Shumë të thjeshta. 15 minuta, Zoti Sheaj. Rruga Thuman-Kashar, Zoti Ministër, koncesioni rrugës Thuman-Kashar, pse nuk është në raport? Nuk ma thatë, ishte detyra juaj kjo apo jo? Nuk e thatë. Jeni Ministri Financave, Zoti Ministër. Kisha një pyetje shumë të thjeshtë. Pse koncesionin më të shtrënjtë të historisë së shtetit shqiptar, vjedhjen më të madhe, 1.3 miliard euro, për 20 kilometra, nuk e keni përfshirë. Nuk është në raport. Për këtë ju vlerësuat nga fondi ndërkombëtar monetar? Sepse nuk vendosët gjitha koncesionet, se sa po më thatë që pati një vlerësim. Se nuk e një vendosës, do t'i ministrë. E dyta, ju pyeta, shumë thjeshtë, është paguar të vëshëja për dy nga koncesionet, do t'i ministrë. është paguar apo së shpaguar? Pyetje shumë e thjeshtë. Nuk ma thatë. Zoti Ministër, u a them unë, është paguar, Zoti Ministër. Ju paguani të vëshën. Tani, kjo është një faturë. Një miku im, kishte djalin sëmur, edhe qojtë më të disa një analiza. Dhe faturë e thotë shprehimisht, Zoti Ministër. Thotë, me të vëshë të përjashtuar. Ju kur veni dhe paguani me para tuaja faturat, i thoni ma shto pak të vëshën të lutem? Se unë duhet ta pagoj me të vëshë? Nuk besoj se e bënin gjithë tilë, Zoti Ministër. Pse faturat e shqiptarve? Pse faturat e koncesioneve korruptive i paguani me të vëshë? Pse që kapish paguani me të vëshë, Zoti Ministër? Në shkeljet ligjit. Pse e keni bënin gjithë tilë? Pse fatura e sterilizimit është paguar me të vëshë, Zoti Ministër? Pse? Pse keni paguar, Zoti Ministër? Shëndetësia, Zoti Ministër, është një nga sektorët më të rëndësishëm, më të ndjeshëm për qytetarët, se nuk kanë para, është çështje parash, nuk kanë para, dhe ato pak para, do ishte mirë që mos i vidhnit, që mos të shkelit ligjin, dhe ju keni shkelu ligjin aptas, keni paguar, të vëshën kur të vëshëja nuk duhet të paguaj, u a thot edhe kontrolli lartë i shtetit, dhe ju vazhdoni e paguani. Zoti Ministër, pyetja tjetër që u bëra, ju erdhët tu, unë nuk ju kërkova, nuk u thira si autoritet kontraktues, u thira si Ministër i Financave, që duhet të bëj një raport mbi koncesionet, që do të thotë, ju nuk keni arktar, nuk keni arkën edhe vinë nga ministrit e ndryshme dhe u japin mandat pagesën dhe ju paguani. Ju jeni Ministri Financave, duhet i kontroloni faturat që ju vinë. Dhe ky është problemi, Zoti Ministër. Ju këtë nuk e një bërë. Ne dim se sa ka paguar shteti shqiptar, dim se sa kanë paguar qytetarët shqiptar, po ne nuk dim se çfarë ka bërë koncesionari. E ka bërë investimin apo se ka bërë investimin? Në çfarë pike është me punimet? Nga trova adres, po ky është problemi. Ky është problemi që ti kërkon të lash duar, të thuash se ka mund fajën, fajën e ka, ju paguani faturat, nëse i paguani me të vëshë, është faj juaj, është përgjegjësia juaj, dhe bëhuni gati për spak. Sa do që ju të iqeni, si kur ju s'keni përgjegjësi, si kur përgjegjësia është e tjerë, janë të tjerët që po vjedhin, nuk t'ja dilni dot, jeni vegël në rastin më të mirë për ju. Ose dhe juaj du si gjithë tjerët, sepse po vidhni popullin më të varfër në Europë, e kuptoni apo jo? Po vidhni popullin më të varfër në Europë, edhe nuk mund të vini këtu me gënjeshtra, duke thënë jo po unë s'kam lidhje. Nuk mund të bëni gjithë tjilë, se nuk u beson askush. Jeni palë, jeni pjesë, jeni Ministri Financave, duhet kontroloni faturat, keni bërë një raport, kur nuk dim, keni paguar për koncesionin e laboratorve, 17 milion euro,
Sa shërbime janë marë? Pse nuk është në raport? Ju e dini, problemi është se dini fare. Ju paguani pa kontroluar. Dhe kjo është detyra juaj. Këtë duhet kishit bërë, të kontrollonit. Dhe jo të vini tu, e thoshë, ja, po s'është faji im, ke gabuar, duhet të flasësh me ministren e infrastrukturës, apo me ministrin e shëndetësisë, nuk funksionon kështu. Je pjesë e qeverisë më të korruptuar në Europë. E kupton? Është e qartë. Nuk je i pastër. Je vegël. Je pjesë e qeverisë më të korruptuar në Europë. Nuk ka rëndësi nëse i merr Rama apo Veliaj. Je pjesë e qeverisë më të korruptuar në Europë. Është e qartë. Dhe ja për llogaritë të spaku, ta dish, këtu do jemi. Se aty do të heqin, do të heqin shumë shpejt, e di veti këtë gjë. Tani, katër koncesione të shëndetësisë, të katërta në hetim për korrupsion nga spaku. Në një, si që thash, ju as nuk kontrolloni sa shërbime janë marrë. Në të tjera të paktën keni marrë mundimin edhe keni shënuar. Tani, pyetja që kam unë edhe doja përgjigje në fakt, edhe nuk e mora, doja të dija, falni, këto koncesionet janë korruptive, o thot spaku, mi që ju nuk e zbuluat më përpara, po tani po o thot spaku, 3-4 koncesione janë korruptive, keni bërë ju një kontrol pak më të theluar, apo ju thoni, po qa përgjigje kam unë, unë thjesht bëj pagesën, që se keni bërë të kontrol, zoti minister? Arsua shumë e thjesht, sepse këto koncesione nuk janë bërë në interes të qytetarëve. Këto koncesione janë bërë në interes të qeverisë. Kjo është një mënyrë që keni shpikur për të vjedhur qytetarët shqiptarë. Dhe jo vetëm për pasuruar. Me parat që vidhni, edhe nuk keni asnjë siklet të vidhni dhe në sektorin e shëndetësisë. Se mirë rrugët, mirë aeroportet, po vidhni dhe në sektorin e shëndetësisë. Sepse keni një qëllim. Duhet të mbani pushtetin me çdo kusht. Dhe për të mbajtur pushtetin, ju duhen parat. Ju duhen me 100 miliona euro. Lërini broçkullat. Na duan, na votojnë, u mundin. Sepse vetëm duke vjedhur, duke përdorur 100 miliona euro, mund të fitoni 90% të bashkive në 10 e fundit. 90% të bashkive. Nuk besoj se kjo ka ndodhur në Europë do njerë. 90% të bashkive. Ky është problemi. Keni fituar 3 zgjedhje dhe nuk doni të lejoni rotacionin politik. Me këto para që keni vjedhur, koncesion për 35 vjet, 1.3 miliard euro për 20 kilometra. E keni ndarë Shqipërinë në dy. Kush është nga jugu, nëse do të vijë veri, duhet të paguaj taksën. Kush është nga veriu dhe do të vijë në jug, do të paguaj taksën. Për të vajtur në aeroport, do të paguar taksa. Pse? Sepse ju duhen parat. 1.3 miliard euro. Ky është problemi. Prandaj ju duhen parat për të ndaluar rotacionin politik. Faleminderit. Ministër, keni 3 minuta për të shprehur. Zoti Shehaj, duhet keni të qarta përgjegjësitë ligjore dhe përgjegjësitë institucionale dhe siç e ushtrua të drejtën tuaj për interpelancë, duhet ta ushtroni në institucionet respektive. Ajo që thoni që nuk jeni interesuar të dini se çfarë ndodh me dy koncesione ku Ministria e Financave është autoritet kontraktor, po më keni thirrur për koncesionet ku autoritetet kontraktore janë ministri apo njësi të tjera, për mua është e pakuptueshme. Dhe unë po ju them qartësisht që në dy koncesione, ku autoritet është Ministria e Financave, koncesione të trashëguara, të lidhura para 10 apo 11 vitesh, që ju kanë rënduar qytetarëve dhe biznesit, si që janë pullat fiskale dhe markimi, me urdhrin që unë kam dhier në dhjetor, kanë filluar procedurat që të mbyllen, jo të shtyen, dhe po mbyllen. Për pullat fiskale do të ketë një çmim më të ulët, kur të merret nga shqipshkronja e letrave me vlerë, për markimin tarifa do të hiqet plotësisht. Dhe ka një logjik të ndarjes dhe të përgjegjësive institucionale, ku autoriteti kontraktor është ai
që ka njësit e zbatimit projektit, ka bordet e monitorimit dhe që raportojnë pastaj nën përgjegjësin dhe tagrin e tyre ligjor në Ministrinë e Financave për pagesat buxhetore, sepse këtë kërkon ligji dhe ato bëhen transparente nëpërmjet atij raporti. Siç u thash, po punohet për deklaratë rizikeve fiskale që të ketë më tepër analizë dhe transparencë, po këto janë kërkesat ligjore sot. Nëse ju doni të bëni retorik dhe të mendoni që Ministria e Financave është autoritet kontraktor për të gjitha koncesionet në Republikën e Shqipërisë, ju a them përsëri që jeni i gabuar. Të lutem, kërkoje interpelant, sepse çdo gjë, me qetësi morë. Ju lutem folët, zoti Ishe, ai folët, ju tash i dëgjojmë ministrin. Zoti Shea, ju lutem, mos ndërprisni nga vendi. Po, nuk të ndërpreva. U dëgjua ndashi, të lutem vazhdojmë me përgjigjet e ministrit. Nuk të ndërpreva. Tani, po them edhe një herë, raporti i monitorimit koncesioneve, për të cilin është bërë një përpjekje domethënëse, gjatë saj kohe që unë kam qenë ministri, për të mbledhur raportimet nga të gjitha entet dhe autoritetet kontraktore, përmban numrin më të madh kontratave të raportuara. Kur është bërë në 2019 apo 2020, nga 230 kontrata që janë sot, janë raportuar 19. Tani, nëse ka në një kontrat që për çfarë do lloj arsye nuk është raportuar dhe ne për shkak të një afati ligjor, se 10 nuk ka dalë fare, dhe unë s'kam qenë atje dhe ju e dini, për shkak të një afati ligjor, ne do të nxjerrim raportin, sepse duhet të shoqëroj buxhetin faktik. Dhe duhet ta nxjerrim deri në fund të majit. Dhe e kemi nxjerrë deri në fund të majit me numrin më të madh të kontratave të raportuara ndonjëherë. Nëse nuk ka ndonjë kontratë raportuar aty, nuk e ka raportuar autoriteti kontraktor dhe keni të gjithë tagrin, siç ju përgjigja unë interpelancës suaj, jo nga shkurti në qershor, por ju përgjigja në 3 javë, të kërkoni tek autoritetet kontraktore dhe gjitha shpjegimet që doni. Unë besoj që çka është e rëndësishme t'ju përcjell në rolin si autoritet kontraktor për dy koncesione është që ato po mbyllen dhe ato po mbyllen dhe do të ketë lehtësim për qytetarë, do të hiqet tarifa e markimit, do të lehtësohet tarifa e pullave fiskale. Nuk kam më sqarime. Faleminderit. Zoti Shea, keni edhe 3 minuta. Dhe këtu për përgjegjësitë që kanë tjerët. Se për atë përgjegjësitë e tjerëve kam thëritur tjerët për interpelancë, me që doni ta dini. Tani unë kisha për njërën më thatë që s'është faji juaj, nuk kanë dhënë informacionet, po duhet ta kishë shënuar, të shënonit koncesionet edhe Qa du të kërkoj? Tani, Ministri Financave do një medalje, sepse tha, shikoni tha se para se ti vja unë këtu në këtë zyrë, nuk u publikua fare raporti. Fare! Dhe do një medalje. E dëgjoni apo jo? Do një medalje sepse ka publikuar. Nuk janë të gjitha, është sa për largojën, po të paktën Ministri Financave ka publikuar. Tani, Zoti Ministër, nuk është problemi, raporti, ne nuk e duam thjesht për një çështje burokratike, UB-SUB. Raporti duhet për të monitoruar pagesat që dalin nga ministria juaj. Raporti për atë punë duhet, nuk duhet thjesht për të bërë një detyrë. Sepse në bazë, ne duam të dim, opinioni publik do të di, duam të dim, ore këto koncesione janë monitoruar, dim se çfarë dreqin po bëjnë me paratë e qytetarëve apo jo. Pra ndaj duhet raporti, nuk është burokraci. Raporti duhet për të monitoruar edhe ju, që mos të bëni fatura kot, e mos të bëni pagesa kot, me të vëshë e pa të vëshë. Pra ndaj duhet raporti, zoti minister. Që që lëreni këtë, jo po fajen e ka i, jo po fajen e ka ky. Fajen dhe përgjegjësinë keni ju,
sepse para se të paguani faturat, duhet t'i monitoroni. Edhe nëse Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës nuk u jep informacione, shkoni në SPAK. E mos hajdini këtu duke thënë, po s'ma dha mua duke u qarë, se bëra do të punën unë, se Ministria nuk më dha raportin. Pse s'vajtë në SPAK? Pse nuk vajtë në SPAK? Të vëshën, zoti Minister, keni paguar 4.5 milion euro të vëshë, e cila nuk duhet të paguaj. Unë si qytetar, qytetarët shqiptar, e kisha është fatura këtu, qytetarët shqiptar nuk e paguajnë të vëshën për shërbimet shëndetësore. Ju, zoti Minister, me çdo drejt, paguani me parat tona dhe me parat e shqiptarve, diçka për cilën nuk jeni i detyruar ta paguani. Askush në Republikën e Shqipërisë, përveç juve, paguan të vëshën. Ju pse keni harxhuar 4.5 milion euro për të pagesë?